Rikthehet sonte Europa League dhe Conference League, po ndalemi pak e Europa League, Leverkusen me Karabah, luan, Milan i luan Roma me Brighton, Sparta Pragës, Liverpool, Milan, Slavia. Le themi e shërritu niveli i përbaljeve tani në këtë kompeticion, pasi janë ekipet të cilat janë kualifikuar. Po. Përbalë të mëdhenjve prapë, po, absolutisht, modest janë. Nëse kujtojmë, të dyke aty. Nëse kujtojmë fazën pse e dy? Milani dhe Liverpooli. Po Leverkusen? Leverkusen i nuk futet e skuadrat... Po Roma? Roma dhe ridiku, Leverkusen i skuadra si Atalanta, Sportingu janë skuadra mësatare. Tani po i referohesh historisa, po për referohesh, se ne në që se referohen, ne po i referohemi ato që zbresin sot. Trofet, historia të cilësojnë të madhë. Trofeju... Forma nuk tregon madhësi, nuk tregon, nuk e di njëmër big Leverkuseni. Tani, theuni pak mbrapa dhe shikoni si pësonde në 5 gola në Lionel Messi, me shok. Sa i përket pareqitjeve të ditëve të sotme, kur them ditëve të sotme të kampionatit të fundit të Leverkusenit, normalisht që është një ndër pretendentet për të marrë trofeun Europa League, por sot rritet deri diku niveli i përballjeve. Kisha në këtë sens që ekipet të cilat janë renditur në vendin e parë në grupet respektive në Europa League, sot luajnë për herë të parë me ekipet të cilat janë kualifikuar në fazën e mëparshme në përballjet e Europa League. Këtu fus Liverpoolin, i cili është absolutisht kandidati kryesor për të shkuar deri në fund këtij kompeticioni, por nuk duhet harrojmë diçka Esmeralda. Ky lloj kompeticioni, të gjithë rrugëtimin e ti, i kushton i gjithë rrugëtimi, deri në ngritin e trofeut, i kushton afro 20 milion euro. Gjithë të cilën, një skuadër e nivelit të Liverpoolit apo Milanit, 20 milion euro i marrin për dy ture që mund të kalojnë apo tre ndeshje që mund të bëjnë në fazën e grupeve në UEFA Champions League. Pra, diferenca e përfitimit të qenit në Champions League dhe në Europa League bën që këto skuadra, si Liverpooli, Milani, apo edhe Leverkuseni, por këto të dyja më shumë, bën që këto të mos impenjohen maksimalisht në këto kompeticione, dhe le të themi po të shohësh fituesit e viteve të fundit në këtë kompeticion, janë ekipe gjithmonë të dorës së dytë, pra nuk janë ekipet big që e fitojnë. E kuptoj. Pra ekipi i fundit që ka fituar mos të gaboj duhet jetë Liverpooli nga ekipet me shumë peshë në top 5 ligat. Apo Manchester United, mos nga boj, pa në 2018. Ndërsa fituesit e viteve të fundit janë Villarreali, janë Frankfurti, janë ekipe që militojnë në 5 top ligat, po janë gjithmonë me stabele dhe nuk është se janë ekipe me historin që ka Liverpooli apo Milan. I kështu që ndoshta mund të ketë dhe surprizat të tipit Brighton, të tipit Freiburg, apo West Ham, kështu që nuk i dihet kur, pavarësisht se Milani dhe Liverpooli e kanë, le të themi, si synim për ta fituar këtë kompeticion. Madje, mediat angleze shkruanin që ky është, le të themi, kur mori trofeun e fundit që ka fituar Liverpooli, Carabao Cup, mos gaboj, kundër Chelsea, mediat angleze shkruanin që Jurgen Klopp, me sa duket, ka vendosur që këtë sezon të marrë çdo lloj kupe në kërcimin e tij të fundit. Pra, le të themi, ky është viti i tij i fundit te Liverpooli, mori kupën e parë që u përball me Chelsea-n, tani do përballet sërish në kampionat me City-n, ka edhe kompeticionin e Europa Ligës, kështu që unë besoj shumë te Jurgen Klopp dhe te skuadra e Liverpoolit për nga mënyra se si luan, por si tifoz i Milanit po të gjithmonë kuqezin. Kuqezi? Po, Enrico. Janë ndeshje tani e kemi diskutuar pak, e intja e SB atë natën e ndeshjeve evropiane. Flasim pak për Europa League, këtë vit duhet përmendur që ka një rritjet niveli duke parë dhe konkurencën skuadrat pjesëmarrëse, për mos diskutuar më pas për Conference League, që është një kompeticion që kur s'ke çfarë bën tenteve, e kam thënë, duhet pa tjetër të vrasësh kohën dhe Conference League është diçka që mund të lësh aty televizorin dhe mund të merresh bësh punë të shtëpisë. Ndërko, sa i përket Europa Ligës, sho Milanin, sho Liverpoolin, ndoshta edhe Leverkusenin duke parë me Karabagun e tham, ka luajtur në grupe, e kanë poshtur 5-0 apo dhe më pas 1-0. Dhe 1-0, okay, diçka e tillë dhe është një ndeshje që normalisht nuk do të prodhoj spektakël. Roma Brighton besoj do të jetë interesante. Nuk ka histori tek Sparta Liverpool, Benfica Rangers. Më besoj që Sparta është ekip fushë dhe është ekip i cili brenda në fushën e saj bën mirë kundër çdo ekipi. Është një ekip i cili të gjitha skuadrat që ka luajtur në Çeki, të gjitha kanë hasur vështirësi. E fundit që u mund me rezultat me rezultat pa pritur, ishte Galatasaray, me rezultatin 4-1.
edhe në grupet e Europa Ligës ka bërë jashtëzakonisht mirë. Por kjo nuk do të thotë që mund të marrë me Liverpoolin, por që është ekip fushë. Marseille, Villarreal po ashtu tregon ekipe që po të kthemi pak me vite pas luani dhe në Champions, në Europa League pjesëmarrëse të rregullta. Freiburg West Ham fituesi në fuqi i Conference League me skuadrën e Freiburg që barazojnë kampionat me Bayernin, mbetet për tu parë, por tham emrat big janë apo emrat e ekipeve të mëdha, emrat e ekipeve që janë mësuar të luajnë vetëm në Champions, të detyruara për shkak të formës apo edhe faktorëve që luajnë në Europa League. Është viti i fundit të Esmeraldës sa i përket këtij formati. Champions, Europa League, Conference League, vitin tjetër ndryshojnë format dhe ekipet të cilat kanë qenë në Champions nuk mund të shkojnë më në Europa League duke u eliminuar siç ndodhi për shembull me Milanin. Kështu që ky është viti i fundit i këtij modeli kompeticioni për të tre kompeticionet. Do shkojnë direkt në Europa League. Do ket një format totalisht ndryshe nga ky. Nuk do ket më 8 grupe me nga 4 skuadra, do jetë një grup me 36 skuadra. Nga cilat te të parat kualifikojnë pas. Po, do jetë një mini kampionat, mini thënshin, sepse 8 ndeshje do luhen, por do janë 36 skuadra, po ashtu edhe në Europa League edhe në Conference League do ketë një tjetër format. Grumbullin pikësh,